Mirë, tani do të lidhemi drejt për drejt me zonjën Ksenia Jako Elifimovski, e cila jeton në Izrael, pra për të mësuar detajet se si është aktualisht situata atje. Zonja Elifimovski, faleminderit fillimisht që pranuat për qenë drejt për drejt në lajmet të televizionit Alsat. Faleminderit juve për kërkesën. Zonja Elifimovski, ku gjendeni ju, në cilën pjesë të Izraelit dhe për momentin që po flasim, a ndjeheni të sigurt? Neve jetojmë në veri të Izraelit, është janë disa qytetat vogla në veri të Haifës, dhe deri tani mund të them që gjendja këtu është e sigurt. Sonte ama pati një zhvillim për herë të parë në këtë operacion, në këtë, se këto janë si biçime rounde, i thonë në anglisht, se radhe është hera e parë që patëm sirena, me gjithë nga kishë lajmëruar, nga kërkuar që të pastrojmë strehime, të i pregatisim, të vëm uj, bateri, drita, e tjere, e tjere. Të pati një diçka të veçante, këve dyshim për hyrje të droneve nga veriu, që me njerë u aktivizua në e sirenat edhe natyrisht njerëzit u futën në përstrehime. Kjo ishte si ishte ajo ndjenja, zonja Elifimovski, kur dëgjuat sirenën për herë të parë? Ne, për fatë të keq, nuk e kemi për herë të parë, kemi pasur dhe herë të tjera, po si do që ofë është gjithmonë një gjë që bërë shumë përshqipje. Gjithmonë bërë shumë përshqipje. A ka kriz në kuptimin e furnizimit me ushqim, uj, veshmbatje? Si funksionon jeta në rajonin tuaj, por dhe rajonet e tjera, ku nuk janë të sigurta? Unë mund të them për veten time, nuk kam dëgjuar gjë, vetëm që dihet që në këto raste kur ajo home front command që quhet, si me të komanda e prapavijës, të thotë shiko pregatitur, njerëzit sulen në supermarket, por në asnjë moment nuk ka pasur mungesë ushqime, bulmetra, e vetëm ajo që erën mbasere mungon janë ato pakot e ujit, nëse keni parasysh me gjatë çe, sepse ato konsumohen dhe në shtëpi dhe duhen në rast emergjence në strehime, vetëm për domethënë këtë. Po të tjerat absolutisht asnjë mungesë nuk ka, as korrent, as ujë, as gjë. A funksionojnë spitalet, ambulanca, ca rrinë, sepse shofin që nga gjdo dit kemi rritje të numrit të viktimave. Si a rrinë të menagjojnë gjithë situatën dhe të mos lejojnë që numri i viktimave tjetë më i madhë? Për fatë të keqë edhe kjo është një nga gjërat me cilat jemi situatë të sërvitur. Gjithë spitalet, po thua, si që nga veri u deri në ju kanë pavionet të nëndeshme, që jo gjithmonë janë në funksionin, për shumë bajnë mund që dëgjuar ku hapën kur që korona, që ishte kulmi i pandemisë. Ato janë në funksionin tani, si gjithmonë mjekët dhe infermerët janë vërtet heronjë, që punojnë me të gjitha konditat, me të gjitha presionet, me mundime, ose me orë të qërgjatura, apo janë vërtet prapë, si në kone pandemisë janë heronjë të vërtet. Dhe në momente që se folët në fillim për sirenat që i dëgjuat, më herët, në rrasë se ka sirenat të sërishme, keni ju vende strehimore të posaçme se ku, apo vazhdoni që ndroni banesat tuaja? Në qofë se nuk gabojë se nuk e kam shumë të qartë vitin, por në basi ndodhi lufta e gjirit, ku dyshoj që Saddam Husseini kishte armë kimike, dhe gjitha shtëpit që ndërtuar në basa saj, në qofë se nuk gabojë ishte para vitit 2000. Të gjitha shtëpit kanë një dhomë të sigurt, do me thënë me mure me një trashit caktuar, me derë të hermetizme, etjere, etjere. Neve kemi një të tjithë në shtëpit, me që thë u banoj në një shtëpi, do të thoshe private, janë në këto koteq për dy familje, neve kemi të përbashkëm me familjen e komshiu, e pastruam, e pajisëm, me gjitha dhe zbresim shpejt. Zonja Elifimovski, falenderit edhe një herë që gjetët ko për qenë drejt për drejt në lajmet e televizionit Alsat, di se situata si është atje dhe keni të vështirë që t'jeni vazhdimisht në dispozicion tonë të gazetarëve, por gjithsesi ju falenderoj dhe uroj që situata të përfundoj sa më shpejt. Dhe unë ju falenderoj shumë për interesin, ka shumë rëndësi për ne që të dëgjohet ana jonë e historisë edhe në atë pjesë të Evropës. Sepse kjo që kalon populli Izraelit këto dit ishte një masakër e vërtet, një nga ato ngjarjet e tmeshme që nuk ka ndodhur që në kohën e Holokaustit. As më shumë, as më pak. Faleminderit shumë për interesin. Faleminderit edhe një herë.